të tonë Jezu Krisht, do të lexojmë nga libri i psalmit, psalmi 67. Shkojmë në dhjatën e re tani, tek zbulesa, kapitulli 3 dhe paragrafi 7. Zbulesa, kapitulli 3, paragrafi 7. Dhe engjëllit të kishës së Filadelfis shkruaj, këtë thot i shenjti, i vërteti, ai që ka qelsin e Davidit, ai që hap dhe askush nuk mbyll, dhe mbyll dhe askush nuk hap. Unë njoh veprat e tua, ja të vura përpara një dere të hapur që asnjëri nuk mund ta mbyll. Sepse ke pak forcë dhe e ruaj të fjalën time edhe nuk mohove emrin tim. Ja, unë do të dorëzoj disa nga sinagoga satanit që quajnë veten judein dhe nuk janë për gënjein. Ja, unë do t'i bëjnë të vinë dhe të bijen përmbys përpara këmbëve të tua dhe do të njohin se unë të kam dashur. Sepse e ruaj të fjallën e durimi tim, edhe unë do të të ruaj ty nga ora e sprovës që do të vi mbi gjithë botën, për të provuar ata që banojnë mbi dhe. Ja, unë vi shpejt, mbaj e fortat e që ke që të mos të marrë në doku shkororen tënde. Kush fiton do të bëj shtyllë në tempullin e përëndistim dhe ajë nuk do të dalë më për jashta. Dhe do të shkruaj mbi të emrin e Perëndis tim dhe emrin e qytetit të Perëndis tim të Jeruzalemit të ri që zbret nga qielli, nga Perëndia im dhe emrin tim të ri. Kush ka vesh, le të dëgjoj atë që fryma u thot kishavet. Amin. 500 vjet më vonë, do më thënë, në vitin 2000 ishte premtimi në 1900-ën, ishte premtimi i Perëndis për Abrahamin, 1900 përpara Krishtit, e në 1950-ën fjala e Perëndis ishte për popullin e Izraelit dhe premtimi siç po hynte në vendin e premtuar. Tani pas 500 vjetësh, në vitin 1500 pak a shumë, dhe aq sa përparon koha, kaq më tepër populli i Perëndis piqet si njerëj, domethënë në praninë e Perëndis. Kaq kuptojnë forcën e Perëndis, gjithnjë dhe më tepër e kuptojnë planin dhe veprën e Perëndis, por kaq më tepër kuptojnë edhe dobësinë e tij njeriu. Dhe pse vazhdon me entuziazëm të bëj, vërteton se çfarëdo që të bëj nuk bën dot asgjë. Dhe arrin psalmisti 500 vjet më vonë të thotë që të na bekoj Zoti, uroj të ketë dëmshuri për ne. Psalmin që nuk e gjitha do të lexoja, e. Perëndia thoshte, nëse me këmbgulje do të dëgjosh urdhrat e mia dhe t'i vesh në praktik, e vërtetoj pas 500 vjetësh psalmisti se nuk mundet njeriu nga vetja e tij. Të zbatoj urdhrat e Perëndis, sepse zemra njeriu është tradhare dhe e pabes, nuk ja arrin dot. Dhe kështu arrin në sekretin e madh që të ketë dhëmshuri Perëndia që të mund t'ja dalim. Zot, ki dhëmshuri për ne. Nuk jemi të denjë të Zot që ti të na bekosh. Nuk mundemi ne të bëjmë diçka ku të mundemi pastaj që të kërkojmë bekimin tënd. Por mundemi të përulemi dhe të lutemi o Zot të kesh dhëmshuri për ne,
që të mundesh të nadhurosh bekimin tënd. Kështu bësh një i krishterë më i pjekur, ma duhet të kalonin 500 vjet, por populli Perëndis është tani më i pjekur në këtë gjë. Dhe me të vërtet, Perëndia i përgjigjet kësaj lutjet duke thënë se unë kam dhëmbëshuri për ju, do t'ju bekoj, por jo për ju, por do t'ju bekoj ju se nëpërmjet jush mund të shëndërrohet bekimi im dhe të kaloj tek të gjithë të tjerët. Nuk jeni ju diçka e rëndësishme, nuk bëni dhe nuk mund të bëni diçka ku me të drejtë të mund të më kërkoni që unë t'ju bekoj. Por Perëndia është dashuri, është dhëmbëshuri, është i mëshirueshëm. Dhe thotë, kam dhëmbëshuri për ty të dua, por i dua dhe të tjerë që janë nga jashtë. Do të të bekoj ty, jo që ti të jesh i bekuar, por që në përmjet tejet bekimit të shkoj edhe tek të tjerët. Nëse e kupton se të të bekoj për të tjerët, atëherë do të vazhdoj bekimi im mbi ty. Nëse nuk e kupton se të bekoj për të tjerët dhe se kam dhëmshuri tek ti, dhe nuk e shëndërron këtë bekimin tënd ta qesh tek të tjerët, atëherë të të garantoj se do të ndërpres bekimin ndaj tejet. Tani vjen Perëndia tek njeriu i pjekur që t'i zbuloj sipas pjekurisë në të cilën ka arritur të kuptoj këshillat dhe mendimet e tia, pra të Perëndisë. E them dhe një herë tjetër, ki dhëmbëshuri o Zot që të na bekosh. Dhe thot Perëndia, do të kem dhëmbëshuri për ty dhe do të bekoj, por ki kujdes se bekimin që të jap, nuk ta jap që ti të jesh i bekuar im, por që të bekohen të tjerët që janë pas tejet. Nëse e kupton, bekimi im do të vazhdoj dhe do të shumëzohet gjithnjë dhe më tepër, si pas hirit që bej. Për hir të emrit tim, sepse i dua të tjerët, dhe unë nuk mundem t'ju afrohem vetëm në përmjet tejet. Nëse e kupton, dhe e len zemrën tënde të hapur, frymën tënde e len të përulur, dhe e jep ato që të jap u a jep të tjerëve, atëherë unë do të vazhdoj, thot Zoti, do të të bekoj gjithnjë dhe më tepër, sepse je një vegël e zgjedhur në duart e mia për të bekuar të tjerët. Nuk të bekoj për ty. Nuk të bekoj ty për ty, por unë të bekoj ty për të tjerët. E kuptove? Nëse e ke kuptuar, atëherë bekimi im në ty do të vazhdoj dhe do të shumohet. Nëse e kuptove dhe bësh bashkëpunëtori im që të bekohen të tjerët, unë do të të bekoj ty, do të vazhdoj të të bekoj dhe do të ashtoj bekimin tënd, bekimin mbi ty. Por në qoftë se je shumë i kënaqur nga që unë të bekova dhe gëzohesh dhe shijon bekimin tim vetë për vetën tënde, vetëm për vetën tënde pra, atëherë do të ndërpres. Se mbase do të pendohesh, të vish në vete dhe të me kërkosh përsëri të kem dhëmshuri për ty dhe të vazhdoj përsëri bekimin. Dhe duhet të kalonin akoma 500 vjetë dhe të shkatërrohej mundësisht edhe Jeruzalemi. Dhe të shkoj populli Izraelit në robëri dhe të gjendet populli i Izraelit 70 vjetë në sklavëri të Babilonis. Dhe atje të pendohet populli Izraelit dhe të ketë dhëmshuri populli, me falni Perëndia për popullin në mënyrë që të kthej përsëri. Dhe në dobësinë e plot dhe forcën që nuk ka kund, Perëndia do t'i japë forcë të tijën që përsëri të ndërtohet tempulli, që përsëri
të ekzistojë një popull, popull i Perëndis, nëpërmjet të cilit do të dalë bekimi i Perëndis për jashta. Dhe kështu që gjeti shërbetor një nga këto Zakarian dhe i tregon një vegim të veçantë, i tregon një shandan të artë tek një popull i varfër, tek një popull në skllavëri, tek një popull i dobësuar, dhe i tregon një shandan të artë, shumë i çmueshëm, më çmueshëm nuk bëhet. Dhe i thotë, ç'është kjo? Ky shandan e kupton? Dhe Zakaria si njeri, le që ishte njeri i Perëndis dhe me zbulesat nga Perëndia, i thotë, jo, Zot, nuk e kuptoj. Dhe erdhi koha ta shpjegoj, tani ku populli është akoma më i pjekur, kanë kaluar edhe 500 vjet që atëherë, tani jemi rreth 450-s përpara Krishtit, që ti zbuloj diçka akoma më të rëndësishme. Atë që shikon, atë krijim të përsosur, këtë shandan plotësisht të artë, nuk mund të bëhet me forcën e njeriut, vetëm me forcën e frymës të shenjtë, thot Zoti. Si merr trajt vepra Perëndis tek njerëzit dhe si merr trajt vepra Perëndis në jetën tonë, mjafton që njeriu i Perëndis të piqet nga ana frymërore, të përparoj dhe të kuptoj. Kupton tani, thot Zakaria. Ndryshe nuk bëhet. Nuk ka ndonjë forcë njerëzore që të mund këtë shandan ta bëjë të artë. Çfarë do që të bëni? Vetëm me forcën e frymës të shenjtë, ky shandan do të bëhet ari. Dhe duhet të kalonin akoma dhe 500 vjet të tjera, që të vijë koha e përshtatshme dhe në dobësinë e njeriut, në dobësinë e plot të njeriut, të popullit të Perëndis, të popullit të Izraelit, të vetmit popullit që një Perëndin e vërtet, Perëndia të dërgoj në mish fjallën e ti të gjallë. Dhe pasi predikoj misteret e mbretërisë e qilit, njeriu Jezu Krisht, pasi soli një mesim të veçantë, të quajtur mesim të shëndosht, dhe emposhti djalin në kryq të Golgotës, erdhi tani të çliroj njerëzit. Dhe çlirimi që u dha njerëzve është me krijimin e shtëpisë të Perëndis, të kishës së Perëndis, që është shtylla dhe mbajtësja e vërtetës, jo sipas forcës as sipas fuqisë, por nëpërmjet frymës të Zotit të plot fuqishëm në skatin e sipërm të Pentekostisë. Dhe ja tani shandani i artë, ku nuk ishte e mundur që një dorë njeriu ta bënte. Ja tani ku përmbushet pra fjala e Perëndis. 2000 vjet duheshin nga Abrahami deri në ditën e rrëshajave. 2000 vjet që të piqej populli. 2000 vjet që të arrijë në mënyrë të përkryer vepra e Perëndis. Nuk mund ta bënte më shpejt Zoti, sa më shpejt bëhej në mes të njerëzve Perëndia e bëri. Nuk mund ta bëjë Krishti veprën e tij, Krishti në jetën time më shpejt. Aq sa është e mundur dhe aq sa duroj shpejtësinë e veprës të Perëndis në jetën time, kështu e bën Perëndia. Dhe kaluan edhe 2000 vjet të tjera,
dhe vjen tani fjala e Perëndis në ditët e sotshme të na thotë se këtu mbarojmë tani. Këtu fund. Atë që vazhdoi në fillim ku Perëndia krijoi qiejt dhe tokën, që krijoi Adamin dhe Evën, ku vazhdoi të mirëmbajë, të ruajë njeriu me anë të Noës, pas përmbytjes, ku hapi qiellin e tij me premtimet e tij ndaj Abrahamit, që krijoi mbretërinë mbi tokë me anë të Davidit, ku premtoi me fjalë profetike se lavdia e kësaj shtëpisë të fundit do të jetë më e madhe se lavdia e shtëpisë së parë. Ku erdhi koha e caktuar ku Perëndia krijoi shandanin e artë nëpërmjet fjalës të tij që erdhi në mish pas 2000 vjetësh, thot Perëndia, këtu po mbarojmë. Sikur të na thoshte tani se a e dëgjon, këtu arritëm në fund të udhëtimit. Mershme, këtu mbaron plani im këtu mbi tokë. Këtu tani krijoj kishën në qiej. Bashkova toksoret me qielloret. Tani erdhi ora të sjelli gjërat toksore në qiell. E zbrita qiellin në tokë. Nëpërmjet frymës të shenjtë, nëpërmjet Jezu Krishtit. Tani erdhi koha të nxjerri tokën në qiell. Jo si pas forcës, as si pas fuqisë, por nëpërmjet frymës time, thot Zoti i plotfuqishëm. Dhe i drejtuar në kishën e fundit, thot, unë jam i shenjti, unë jam ai që them të vërtetën, i vërteti, dhe unë jam ai që kam pushtetin e plot, këtu në tokë dhe në qiell. Unë jam ai që hapi dhe as kërkush nuk mbyll, dhe ai që mbyll dhe as kush nuk hap. Kërkova dhe gjeta një kishë. Kishën e Filadelfis. Kishën e Filadelfjes, e cila nuk është e madhe, ka forcë të vogël. Gjithmonë Krishti thotë, mos ki frikë, o tuf e vogël, sepse për ty beri Perëndia që të japë jetën e përjetshme. Kërkoj dhe gjetin një kishë, kishën e Filadelfjes. Kisha që ka atë karakteristik të bukur, që njeri don tjetrin. Me dashuri të Krishtit, me dashurin e Perëndis që është dhe në zemra tona në përmjet frymës të shejt. Dhe në këtë kishë drejtohet, por pyetja është se ti i përket kësaj kishe. Ke atë karakteristik, a i donë të gjithë vëllezrit dhe motrat e tu. Ke dashurin vëllezërore. Nëse i përket kësaj kishet, për ty ekzistojnë të gjitha ato sa dëgjove. Nëse nuk i përket kësaj kishet, atëherë për ty nuk është dhenë asgjë nga sa dëgjove. Sot pra me këmbgulje madhe le të dëgjojmë. Me kujdes. Të ruajmë fjalët e Perëndis në zemrat tona që t'i vëmë në jetë. Në mënyrë që të ekzistojë ajo që thot Perëndia që nga fillimi. I bekuar do të jesh në hyrjen tënde dhe në daljen tënde, në kishën brenda kishës së Filadelfjas. Përpara se të vazhdojmë me kujdes të dëgjojmë dhe le të na marr pak më tepër kohë, për para se
të vazhdojmë të dëgjojmë me kujdes fjalën e Perëndis. Mirë është që gjithë se cilin nga ne brenda ti të pendohet. Të pendohet për ato që nuk i donë, të kërkoj falje nga Perëndia dhe të lutet që Perëndia t'i bekojë të gjithë dhe të ketë dhëmbëshuri Perëndia për ta, sikurse edhe për ty, që Perëndia të mundet t'i bekojë akoma më tepër se sa ty. Është nevoja që ta bëjmë. Është nevoja. Mendo se kë vëllezër të tut rreth e qark hidh një sy një herë dhe shiko se mbase ke ndonjë që nuk e don. Sepse sot duhet të hymë të gjithë në kishën e Filadelfias. Mendo se kë nuk don. Dhe në këtë kishë dhe në çdo kishë tjetër ku në të cilën flitet për emrin e Jezu Krishtit. Dhe kështu që pendohu dhe thua jo Zot, pendohem. Dhe pendohu, pendohem o Zot. Sepse dua të jem ti përkas kishës e Filadelfias. Dhe nuk pendohem nga që u penduan apo jo, mua më intereson që të pendohen. Të pendohem, unë të pendohem. Sepse dua ti përkas kishës së Filadelfias, kishës që do të marrë pjesë në rrëmbimin e kishës, në kishën e lavdishme, në atë ku Zoti nuk shikon ndonjë forcë, nuk shikon asgjë të rëndësishme, njerëz të pavlerë, të vegjël, por ato njerëz Perëndia do t'i shëndërrojë në kishë të lavdishmet, të shejt, të përkryer, pa njoll, pa rrudh, e shejt dhe pa qërtueshme. Por ky është fillimi. Mendo, kujtohu, pendohu, dhe lutu që Perëndia t'i bekojë më tepër se sa ti. Ato që ti nuk i donte, nuk i doje. Zot bëje të lutem. Dhe në vazhdim thot Zoti, tek ti kish që ke forcë të vogël, por deri në moment të fundit e ruajte fjalën time dhe u pendove. Dhe nuk e mohove emrin tim se un jam Zoti. Të këti nuk do të bëj gjera të mëdhaja, por do të bëj diçka shumë të rëndësishme. Do të vendosi një port për para të jetë dhe kjo port do të jetë e hapur, që të vinë qieli dhe të shkosh në qiel. Një unitet i përsosur i qielit dhe i tokës, ku të mos dish nëse këtu është qieli, apo se ti banon në tokë. Këtë unitet të përsosur, të qilit dhe të tokës, brenda në kish dëshiron të bej Perëndia tek ato që i përkasin vetëm kishës e Filadelfias. Unitetin e përsosur. Dhe me këtë kish, do të bashkë veproj në mënyrë që të gjithë ato që thojnë se janë të krishterë dhe nuk janë të krishterë, janë dhe i përkasin sinagogës së Satanit, sepse nuk e kanë kuptuar gabimin e tyre. Sikurse Pali ishte në sinagogat e Satanit, për Perëndia e pa se në panjohuri bente pa drejtësit. Dhe e drejtoi brenda Saulin e dhe beri pal. Dhe të gjithë ato unë do t'i bej që të vinë për para teje të gjynëzoj dhe të gjithë se bashku dhe të lafderoni të plotfuqishmin Perëndi. Dhe të kjo kish, thot Perëndia, ki kujdes tani që të ruash fjallën e durimit tim, sikur se unë bej durim dhe nuk vonoj se përmbushur i premtimin që të jap pra urdhërin
Hirrjen time për rrëmbimin e kishës, sikur se unë bëj durim që të shpëtohen të gjithë dhe të gjithë sa të duan të vinë në njohurinë së vërtetës. Sikur se unë pra bëj durim dhe pres që të shpëtosh edhe ti, kështu edhe unë dua që ti të kesh të njëjtin durim me mua. Të presësh në mënyrë që të shpëtohet edhe tjetri. Ai ku e din se nuk është i shpëtuar, ai ku e din se është larg, pra atë ku e din se Krishti do ta sjell pranë teje. Dhe kjo është kaq serioze ku ka bën një kusht që ti të marrësh pjesë në rrëmbimin e kishës. Është kaq serioze pra të bësh kaq durim. Durimin e Perëndis që të shpëtohet edhe ai. Që të të ruaj Perëndia në orën e sprovës ku ka për të provuar gjithë faqen e dheut, fill pas rrëmbimit të kishës. Të ruaj nga tundimi në përmjet rëmbimit të kishës. Dhe kjo është një betej e mirë. Vetën kush do të fitoj, do të bëj atë shtyl në templin e Perëndis, tim thot Krishti. Kush fiton zemrën e ti, kundërshtimet e zemrës të ti, kush fiton diturinë e tij dhe kundërshtimet e mendimit të tij, kush kundërshton natyrën njerëzore dhe toksoret, dhe kush vishet me Krishtin, kush vishet me forcën e frymës të shenjtë, ai që do të fitojë, thot Zoti, ai do ta bëj shtyll në tempullin e Perëndis tim dhe nuk do të dalë më jashtë. Dhe këtu vëllezërit e motrat e dashur, sikur atëherë me Abrahamin, që dëgjoi fjalën dhe ju bind fjalës të Perëndis, sikur si më vonë me popullin e Izraelit të hyjë apo të mos hyjë në tokën e premtuar, sikur si më vonë kur u kthye nga Babilonia, dhe sikur akoma më vonë kur erdhi Krishti mbi faqen e dheut dhe predikoi. Tani 2000 vjet më pas na sjell përpara përgjegjësive tona dhe lexojmë nga brenda. Ja, un vi shpejt. Mbaje atë që ke, që të mos marr kush kur orën tënde. Por më përpara tha, sepse e ruajte fjalën e durimit tim, mbaje atë që ke. Nga që ruajte fjalën e durimit tim, edhe unë, thot Zoti, do të të ruaj nga ora e sprovës. Mbaje pra atë që ke. Mos e humb atë që ke. Mos e lër. Mos ta marr kush. Dhe ç'është ajo që ke? E ruajte fjalën e durimit tim. Bën durim. Nuk vonohesh, por duron, se mos vall që të kthehet dhe Perëndia ta shpëtoj. Mbaje atë që ke, mos e humb. Mbaje durimin tënd. Mbaje durimin. Mbaje atë që ke. Sepse kështu do të fitosh. Kështu do të fitosh zemrën tënde, mendimin tënd, mishin tënd, mendimet e tua. Mbaje atë që ke dhe bëj durim. Prit. Sikur se unë që dëshiroj të shpëtohen të gjithë njerëzit dhe të pendohen, ti, a dëshiron që të shpëtohen të gjithë njerëzit, edhe ato, edhe të tjerët, dhe tjetri? Dëshiron të shpëtohen dhe të vinë në pendesë që të shpëtohen? Mbaje pra durimin tënd.
Lufto. Fito, duhet të jesh fitimtar. Duhet të fitojmë mbi zemrën tonë, mbi mendimin tonë, mbi fantazinë tonë, mbi të drejtën tonë. Duhet të fitojmë. Sepse vetën kush do të fitojë, atë do ta bëjë shtyllë në tempullin e Perëndisim dhe nuk do të dalë më për jashtë. Vetën kush të fitoj, do të shkruaj emrin e Perëndisim mbi të dhe emrin e Jeruzalemit të ri mbi të që zbret nga qielli, nga Perëndia im dhe emrin tim të ri. Mbaje atë që ke, mos ta humbesh. Mbaje durimin, faljen, durimin tënd. Mbaje dashurinë tënde. Dhe Perëndia do të të ruaj në orën e sprovës. Nëse nuk e mban atë që ke, nëse nuk e ruan atë që ke, as Zoti nuk do të të ruaj dhe këtu nuk janë të thjeshta gjërat. Tani nuk është se më vonë do të pendohem, këtu mbaron. Këtu mbarojmë. Sot është koha e përshtatshme. Sot është dita e shpëtimit. Sot, nëse dëgjon zërin e frymës të shenjtë, mos e ngurtëso zemrën tënde. Sot, sepse nesërmja nuk na përket ne. Sot pra, nuk e ngurtësojmë zemrën tonë, por ulim frymën tonë, kërkojmë zemër të butë dhe dridhemi në fjalën e Perëndis. Kemi frikën e Perëndis dhe themi, o Zot, ki mëshirë për ne, na mëshiro dhe na beko. Amen.